Kandidatët e PDK-s, të cilët garojnë për zgjedhjet e 14 shkurtit, të bashkëshoqëruar nga nën kryetari i PDK-s dhe kryetari i Digës së Prizrenit, Shaqir Totaj, sot në ditën e dytë të fushatës elektorale, e filluan me homazhe tek lapidari i dëshmorëve në fshatin Zhur. Me këtë rast, edhe Vun Buqeta Lulesh, kryetari i Digës, Shaqir Totaj, me këtë rast, tha se sot në ditën e dytë të kësaj fushate elektorale, erdhën për të nderuar ata që dhanë jetën për lirinë e Kosovës, kurse mendojmë se ata janë më meritorët e lirisë dhe ne si PDK me këtë duam të dëshmojmë se rënjët e lirisë son janë në gjakun e derdhur për liri. Sot është dita e dytë e fushatës zyrtare, meqense dje ka fillu dhe natyrisht na erdhëm në degën e Zhurit për të nderu dëshmorët, për të nderu sakrificën e tyre, pa të cilën sakrificë ne nuk do të ishim këtu ku jemi. Natyrisht bashkë me ne ishin edhe të gjithë kandidatët për deputet nga dega e Prizrenit dhe nga dega e Hasit, dhe ne tani do të vazhdojmë aktivitetet e tjera, me angazhime të tjera, sepse tan ditën kemi agjend në mënyrë që të arrijmë që sa më shumë të kontaktojmë me elektoratin ton potencial për të dhënë mesazhin, se duhet të përkrahet programi i rimëkëmbjes dhe se Partia Demokratike e Kosovës është forca e vetme e cila garanton një të ardhme më të mirë me përvojën e saj dhe me energjinë dhe potencialin që e kanë. Kurse kryetari i Digës së PDK-s në Zhur, Bedri Hoxha, edhe njëherë uroi kandidatët që në këtë garë elektorale të jenë të parët dhe falenderoi se këta ponderojnë të kaluarën e lavdishme të Kosovës, njësoj sikurse falenderuan edhe veteranët e Zhurit. Unë fillimisht i falenderoj kandidatët nga komuna Prizrenit që garojnë për zgjedhjet parlamentare. Spari uroj sukses këtyne në garën zgjedhore. Një herit i dëshërë edhe garë ferë, edhe me rivalt, edhe mrenda grupit vetë grupit parlamentar. Këtu jemi në Zhur, pranë lapidarit. Kjo dëshmon se Partia Demokratike i ka rënjët në të kalurën e saj, në gjakun e dëshmorëve, edhe është trashëgimtar e ushtrisë lirimtare i Kosovës. Unë kam bindjen që gjithë kandidatët që garojnë nga komuna Prizrenit, janë kandidatë që i plëtsojnë të gjitha kriteret, që nesër në parlamentin e ri të Republikës e Kosovës, na përfasojnë densisht, jo vetëm komunën e Prizrenit, por në, po themi, gjithë Republikën e Kosovës. Edhe njeri, Nemën Digës, Partisë Demokratike në Zhur, i falenderojmë dhe i urojmë suksese në garën zgjedhore. Si zhurian, na vjen mirë që kanë ardhur na vizitue, se gjithmonë kemi pas vizita, edhe gjithmonë kemi pas përkrarje, po dhe na i përkrahim, edhe na vjen mirë që kanë ardhur me na vizitue. Kryetari Totaj dhe kandidatët Kujtim Gashi, Nezir Qoqaj, Kastriot Krasniqi, Kadri Kryeziu, Luljeta Gutaj, Gresa Baraliu, Alban Bislimaj, Eveton Firzi, bën homazhe dhe vendosën Buqeta Lulesh edhe tek lapidari dëshmorëve dhe vizituan kullën e Jeshkovës tek familja e heroit Agim Shala.